Flamuri kombëtar ishte ulur në gjysmë shtisë këtë të njëjtë. Ditëzie për të gjithë vendin në nder të ish presidentit Bujar Nishani. Krerët më të lartë të shtetit dhe politikës, përfaqësues të trupës diplomatike dhe personalitetet të larta shtetërore të rajonit, nderuan për herë të fundit atë që e cilësuan si burrin e urt që i shërbeu vendit me përkushtim. Ceremoninë shtetërore të homazheve hapi presidenti Ilir Meta, i cili kishte përgatitur edhe një fjalim lamtumire në nder të pararësit të tij në detyrë. Bujar Nishani e shihte politikën si artin e së mundshmes dhe besonte se ajo ishte instrumenti më efektiv për të sjellë ndryshime pozitive. Bujar Nishani ishte i pari presidenti zgjedhur në pluralizëm që ndahet nga jeta dhe pararësit e tij në zyrën më të lartë të shtetit, Recep Mejdani, Alfred Mujsiu dhe Bamir Topi. Nuk munguan të nderonin. Gjitha që një prezidenti mirë, njëri i përkushtuar për të tyrët, njëri që ka luftuar për të zbatuar ushtetutët. Është dita për të shprehur ngushëllimet për familjen dhe i let i qoftë dheu, u preft në paqe. E pranishme në ceremoni ishte edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, që preferoi të mos ndalej me median, si dhe ish kryetari i këtij shteti Fatmir Sediu. Dua të them se është një humbje e madhe, jo vetëm për familjen, por edhe për shtetin shqiptar. Nga Maqedonia e Veriut ishte zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi, si dhe politikanët Alia Ahmeti e Zjedin Sela. Dorso opozita dhe majoranca në Shqipëri lan pas ndasit për një ditë. Më shonde vetëm sinjale paqeje dhe mirësie. Diti të tregoj disa herë me radhë respektin ndaj kushtetutës dhe institucioneve të vendit. I mbështjell me flamurin kombëtar, arkëmorti me trupin e pajetë të ish kreut të shtetit Bujar Nishani doli nga presidenca në orën 12, aty ku u mbajti edhe një minutë heshtje. Familjarët, miqë dhe personalitetet shtetërore e shoqëruan në këmbë deri në fund të bulevardit, nga ku u nis për në varrezat e Sharrës. Këtu lam të mirë një dha Sali Berisha, një prej bashkëpunëtorëve të tij më të ngushtë, që nuk i mbajti dot lotët. U pres në paqë. U pres në paqë. Miku i dashur, paqa dhe lufshire Zotit le të bjerë një ty, i le të qofë dhe ju i pokështon lanë të mirë. Vendi humbi shtetarin e mirë, dërsa familja njëri unë e dashur. Zotit, i shtohet një angjëll në paradis. Lanë të mirë, baba. Bujar Nishani u nda nga jeta të shtunën e 28 majt, pa mbushur ende 56 vjeç, pas komplikacioneve të shkaktuara nga Covid.